50% qira asmujore të banesave të mjekve që kanë lidhur kontrata me spitalin rajonal të Korçës dhe vinë nga qytetet e tjera të vendit, do t'u subvencionoj Këshilli i Qarkut Korçë. Për herë të parë gjatë vitit 2020 do të zbatohet kjo marrëveshje me spitalin e Korçës për të ardhur në ndihmë dhe për të stimuluar qëndrimin e tyre në qytetin e Korçës. Kjo sipas kryetares së Këshillit të Qarkut, Ana Verushi, do të bëhet për aq kohë sa ata kanë lidhur kontratat e punës me spitalin. Natyrisht unë kam mbështetur këtë iniciativë të drejtorisë rajonale të spitalit Korç për të mbështetur mjekët e rinj, pra në një farë mënyre për të stimuluar qëndrueshmërinë e tyre në rajonin ton, për të dhënë ndihmën e tyre, sepse siç dihet ne kemi pasvuajtur nga mjekët specializant të specialiteteve të ndryshme për të dhënë kontribut në spitalin rajonal të Korçës. Unë ndiheme vlerësuar që jap kontributin për 50% të qeras të banesës të këtyre mjekëve të rinj, mbas është një kontribut modest, po jam e bindur që është një inicie për të stimuluar qëndrueshmërinë e tyre dhe dhënien e kontributit në Spitalin Rajonal të Korçës. Nga drejtoria ka 8 mjek specializant, pra të specialiteteve të ndryshme, të cilët ushtrojnë aktivitetin e përditshëm në Spitalin Rajonal të Korçës, dhe ne kemi mundur, natyrisht mbi bazën e dokumentacionit që do të paraqiten nga secili prej tyre, mbulesën e shpenzimeve të 50% të qeras banesës. Subvencionimi qeras mujore të banesave të mjekve specialistë që vitet e fundit kanë ardhur në Korçë ka qenë një kërkesë e Spitalit Rajonal të Korçës, kërkesë që është aprovuar dhe miratuar nga Këshilli i Qarkut.